Me syreta foli. Me syreta. S'po muj më të më falni. Shumë mërzi, shumë. Qa kem fëmin, e fëmin e, e mesës. Edhe katër gjysh jam, edhe katër gjysh jam. Ua, sa mirë. Tani me Kosova nuk o keq, po pa fëmi s'po rrihet. E vërtet. Qika e madhe e djalit mi ka 26 vjetë. Qysh keni mujtë, e keni pa zemrën e ndame? Qysh na, ka, na kanë kthy. Ju kanë kthy? Po, neve na kanë kthy, fëmija kanë met atje me letra, na dy na kthy. Fëmijët janë martu atje, Po, kanë po, kriju familje. Krejt i kanë familje. Po ti si nonë, Si nona? për nipa, për mesa, mi pa. Mos vet, mos vet. Shumë mërzi, shumë. Qa kem fëmin, e fëmin e, me, e mesës. Edhe katër gjysh jam, edhe katër gjysh jam. Ua, sa Edhe katër gjysh. mirë. Jo si keni pa tu rritë. Jo, i kena I keni pa. pa, po vazhdimisht jo, që me nejt aty dhe... Jo, me nejt jo, kur e na kthy na që... A të merr malli një herë në shtëpi mi pas edhe mi përqaf, me ardhë kur te gjumi, me ta prish gjumin. Me syreta foli. Me syreta. S'po muj më të më falni. A ton diçka, mi ke mush edhe mu sytë me lot. Besom se... S'po rrihet vetë, ani me Kosova nuk o keq, po pa fëmi s'po rrihet. E vërtet. Qika e madhe e djalit mi ka 26 vjetë. Ajo mo pa to s'ka nejtë kurrë. Qika qashtu, se tre djem e një qikë, krejt kanë fëmi. Krejt kanë. Ky gurbeti na ka kallë për gjallë. Po shyqyr po heken vizat, e me udhtu pa viza se vallojnë, edhe me vizë harxhimet mua. 1000 euro s'po na qet që po shkujna. Po ishallah që tash bëhet mirë. Për krejt, jo për neve. Po ti bile shkon i sheh, po sa nana është që se ka pa hala fmijt e vet, janë rritë, janë martu, nipa e mbesa dhe s'kan mujtë mi pa. Katastrofa, katastrofë, kata, po shkoj, po kur po kthena, po shkon 2 muj, 3 muj, dhe po vim veti. E kur po vin festat, Bajrami, Viti i Ri? Mos vet, mos vet, se s'po muj me fol ma. Shtrohet sofra veç me lot. E kur të vinë ato në pushim, kur të shkojnë? Jo, ma nuk vinë ata. Se në ma po shkojna na, po. Me vizë po shkojna, e po thot sa vini, vim na, ma shumë harxhime. E po thot jo dy ma mirë. Ma pak. A ja keni lanë fëmijëve mos me shit shpinë e babës? Ja. Po e Se po që ka thonë ai... Ja, ja, se sheshën e se ajo shpia është e babës tem. A ja ke lanë fëmijëve amanet për mos ja lanë mos me shit kurrë shpinë e babës? Jo. Edhe me ditë se ku i kanë rrajt me shqiptari. Ja, se lo, ama, e lo amanet mos me shit, ku vi unë gjithmonë së rënoj, E vërtet. E kanë shpijat e, I kanë shpijat e shpijat e veta, babës, e kanë dhe vinë. Se është e ranë kjo. Dhe bashkë gëzimet ma të mëdhaja nuk e ki familjen bashkë, sidomos kur vinë këto festa njeri e ndjen mungesën e tyne. A ka ma, ma ranë për një nanë që çohet mëngjes edhe e sheh sofrën veç vetë me një pjatë. S'po muj më të më falni. Okej, t'rujt Zoti, faleminderit shumë. Ju rujt Zoti, faleminderit. Më na fal zonjë, poshtë Zotin, ma ban hallall që t'i kom qitë lot. Ama unë s'po muj me fol mo. T'rujt Zoti. Amin, amin. Inshallah më rezo, që ko kështu të shku që ta i fshi lot edhe kur mos t'i shoh mo. Gjithë herë viç buzëqeshje paçi. Inshallah. Ju rujt Zoti. Amin, amin. Faleminderit shumë. Natën e mirë. Natën e mirë. Faleminderit.